Makina me armë që policia beson se do të përdori për një atentat të fuqishëm në Elbasan u lokalizua në lagjen ku banonte Erjon Alibej. I arestuar dhe akuzuar në 2020-ën si porositës i dy vrasjeve të Emiliano Ramazanit dhe Regis Runajt, për të cilit ka folur edhe Nureddin Dumani. Në këtë shtëpi, aktualisht jeton vetëm nëna Alibejt. Por, në po të njëjtin pallat i vrojtuar me kamera sigurie, zonë e quajtur ish konservimi pranë stadiumit Elbasan Arena, banon edhe Arbes Pahiu, kunati Alibej, vëllai Ardit Pahiu i ekzekutuar në 2020 në Belgjik dhe Iri Gersit në Burg për arsenal armësh. Alibej dhe Spahit, personazhet e botës së krimit jo vetëm në Elbasan, janë përfshirë në disa ngjarje kriminale në luftë klanësh e grupesh. Vet Ardit Pahiu ka qenë arrestuar për vrasjen e Gëzim Alikajt në Elbasan. Në të tilla spiralesh kriminale, grupi hetimor ka të vështirë të hedhë dritë mbi objektivin e atentatit të mundshëm në Elbasan. Autorët e makinës, brenda së cilës u gjetën 3 kalashnikov dhe 2 bidona me benzinë, kishin shënjestër Alibejt apo Spahit, ndonse për ata, për shumë kohë, janë emërtuar si një klan i vetëm. Ka shumë pikë pyetje në këtë ngjarje. Policia gjetë në afërsi të një koshin mbeturinash edhe një çantë brenda të cilës një pistolet, e cila nuk dihet nëse i përket njerëzve të makinës me kalash apo është një palë tretë. Deri tani hetuesit nuk kanë siguruar prova bindëse nëse dy familjet në miqësi, Alibejt dhe Spahit, ishin shënjestra atentatit apo makina me armë do t'i zinte prit dikujt tjetër.